1, 2, 3 cover. Dhjetë vite Megatech, 10 vite experience, 10 vite si një familie madhe për një qëllim. Çdo ditë në Megatech është një sfidë më vete. E gjithë kjo experience prej 5 vitesh e gjysëm ka qenë shumë dinamike, mund të them. Nisa si shitse në departamentin e dekorit dhe tani më jam një specialist e inventari. Një ditë jona e zakonshme në Megatech fillon në orën 8 dhe nga ai moment ne hasemi me klientë të ndryshëm ku dhe kërkesat e tyre janë nga më të ndryshmet. Në këtë mënyrë, Megatech përpiqet që të jetë sa më pranë klientëve duke ofruar mundësi nga më të ndryshmet. Historia ime në Megatech startoi në 2009. Që nga ajo ditë e hershme, Megatech sot numëron mbi 62.000 produkte dhe është i vetmi hipermarket në Shqipëri, në rajon, bëje mirë, bëje vetë. Përveç punës që neve bëjmë çdo ditë, në Megatech kemi një familje, mund të themi një mega familje, një familje madhe. Të flasë, gjatë. 1, 2, 3. Një lumë shinkoma, fiksi lumë shinkoma. Hama qëma, se ta një sferdin. E gjeta. Eksperienca ime në Megatech ka vazhduar para 3 vitesh, erda si një studente bachelori, e sa po diplomuar, dhe sot po bëj 3 vite dhe shumë e lumtur që jam pjesë e një familje kaq të madhe. Aplikimin për të vazhduar punën me Megatech e bëra nëpërmjet faqeve online duke dërguar një CV tek burimet njerëzore, më tej më kontaktuan dhe ja ku jemi sot. Kontakti i përditshëm me klientët më ka bërë normalisht që të rritem edhe profesionalisht. Eksperienca ime me Megatech ka filluar një vit më parë. Ma ka sugjeruar një shok i imi, i cili ka pas punuar në departamentin ku punoj dhe ka pasur një eksperiencë goxha të mirë në këtu në Megatech. Çdo fillim i ri normalisht ka pas siguritë veta, por ambienti këtu në Megatech është goxha social dhe normalisht këto pasiguri kalojnë shumë shpejt. Një gjë që më kalon përshtypje është vetë ndërtesa Megatechut, organizimi i punës, kushtet teknike të saj, si dhe siguria e punojësve. E bëjmë gjithë një, dy, tre kur të filloj. Edhe pse klienti rregullt i Megatech që në hapjen e hipermarketit, njoftimi për punë, unë e kam gjetur në atë internetit. Edhe kam aplikuar në vitin 2017. Unë kam patur eksperienca në shumë kompani të tjera, por në Megatech është një ambient i këndshëm, është kënaqësi të punosh, ja kalon shumë mirë, me kolektivin, me të gjithë. Në vitin 2008, më ofrua të punoj për një nga projektet më të mëdha në Shqipëri, që është Megatech. Dhe dua të falenderoj në fakt, zotin Dionis Teqa, i cili është një njeri vizionar, i palodhur dhe shumë kërkues. Atëherë, çdo gjë ishte e panjohur, kështu që na është dashur të punojmë shumë, dhe të krijojmë një standard mbi të cilin sot punojmë komod. Dhe nisur nga eksperienca personale, do të kisha dëshirë që të gjithë punojësit e Megatech të japin më të mirën e tyre, sepse një ditë puna e tyre do t'u vlerësohet. Urimi i parë është për 10 vjetorin e Megatech-ut. Sukses më tejshëm. Shumë urime për Megatech. Jam shumë e lumtur sot që ndodhem këtu për të uruar 10 vjetorin e Megatech. U bësh 100 vjeç Megatech, suksese dhe gëzuar festat e vonë vitit. Në këto 10 vite, Megatech i ka realizuar sfidat fillestare. Kështu që gëzuar 10 vjetorin dhe më të ardhme në një Megatech sa më ndërkombëtar. Shpresoj që të shihemi përsëri për videon e radhës për 15 vjetorin.